أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanu, atë falënderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Nga Allahu kërkojmë falje për gabimet tona dhe për gabimet e veprave tona. Këm të uzon Allahu nuk ka kush që mund të humbë dhe këm të humbë Allahu nuk ka kush që mund të uzoj. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi a.s. është rob dhe i dërguar e ti. Për shëndetje tona me selam ja dërgojmë Muhamedit a.s. familjes e ti, shokve të ti dhe gjithë atyre të cilet e ndjekin rrugën e ti i dezin e ditën e gjykimit. Vlazdar dhe motra musliman, fillimisht dëshiroj që t'ja uroj muajin e shenjtë të Ramazanit, duke lutur Allahun Gjeleshanu që agjerimi dhe dua tona të jenë të pranuara. Po ashtu, e falenderojmë edhe këshillin e bashkësisë islamin e dragash dhe televizionin Opoja, të cilet në mundësuan që edhe këtë vit të jemi sa me afer gjematit ton me ligjeratët tona. Prej mirësive të Allahu Gjeleshanu që në ka mundësuan neve, janë mënyrat e shumëta në mënyrë që të arrim knacin Allahu Gjeleshanu. Namazi, agjerimi, kryerja e agjit, dhënia e zeqatit, urdhërimi për të mirë, ndalimi nga keqja, solidarizimi me të vrafrit, ndimesa ndaj vëllezërve tonë, këto janë disa gjëra të cilat ne mund të arrim adhurimin dhe knacin Allahu Gjeleshanu. Mirpo, edhe lutja apo duaja zën një vend të veçantë në këtë rank list, e cila mund të na afrojë shumë tek Allahu Gjeleshanu. Ne, nëpërmjet lutjes apo duas, jo vetëm që afrohemi tek Allahu Gjeleshanu, mirëpo me të bëjmë edhe ibadet dhe me të është i kënaqur Allahu Gjeleshanu. Duaja është përmendur në Kur'an me 10 herë. Po ashtu është përmendur edhe në sunetet e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Natyrisht se kjo përmendje e madhe tregon për vlerën, rëndësinë e cila e ka duaja. Kam përshtypje se shumë prej nesh nuk e kemi të qartë vlerën, peshën dhe rëndësinë e saj. Kurani për duan në ka sqaruar se ajo ka vlera dhe ka një rëndësi shumë të madhe. Në Kur'an, Allahu Gjeleshanu në ka spjeguar se si njerëzit e sinqert, si pejgamberet e ti janë afruar të Allahu Gjeleshanu. Allahu Gjeleshanu në Kur'an, po në drejtohet në surën El Bekare, ajeti 186, ku Allahu Gjeleshanu po thot, e kur robrit e mi të pyesin ty për mua, unë jam afër i përgjigjem lutjes, ku lutës si me lutët. Allahu Gjeleshanu është afër nesh. Allahu Gjeleshanu në përgjigjet kur ne i lutëm ati. Andaj, të lusëm Allahu Gjeleshanu, sepse një gjedje e tilë është një adhurim shumë i madhë të kallohu. Po ashtu, Allahu Gjeleshanu në Kur'an në surën Ghafir, ajeti 60 po thot, me thirrni mua, unë ju përgjigjem. Pra të ndëruar, Allahu Gjeleshanu po thot me thirrni mua, me drejtoni lutje tuaja tek unë, në mënyrë që unë t'ju përgjigjem lutjes sonde. Andaj, të mos refuzojmë, sepse një gjëja e tillë është prej gjunave të mëdha, sepse Allahu Gjeleshanu në vazhdim të këti ajeti, kur i përmend ata mendjem dhend, të cilet largohen nga lutja e Allahu Gjeleshanu, në mënyrë të strikt, Allahu Gjeleshanu ata i kërcenon me futje në gjenen. Allahu Gjeleshanu po thot, me thirrni mua, unë ju përgjigjem. E ata që nga mendjemasia i shmangen adhurimit ndaj meje, ata do të jenë të nënshmuar në gjenem. Ata që nga mendjemasia atyre, nuk e adhurojnë Allahun Gjeleshanu, duke më zbër as dua as lutje, si kur të ishin të pavarur pri Allahun Gjeleshanu, sipse ata mendojnë se nuk janë të varur prej Allahut dhe çdo gjë e bën sipas dëshirës së tyre. Një gjë e tillë është ndaluar
është prej mëkateve të mëdha të cilët Allahu Gjeleshanu po i kërcenon me futje në gjenem. Nese kështu ben mëkatarët, dhe kjo është natyra atyre, atër Allahu Gjeleshanu po i porosit besimtarët, që t'i shmangeni një sjellje të tillë, dhe duke lutur Allahun Gjeleshanu që t'i largoj nga kjo sjellje e tij. Aspekt tjetër i trajtimit të duas në Kur'an është se ajo është edhe këshill, ku Allahu Gjeleshanu i këshillon besimtarët, që të mos i luten askujt tjetër posë Allahu Gjeleshanu, të mos e lusin askënd i cili ai nuk mund t'i bëj mirë vetës e ti, e lere motë e tjeve. Për këtë arsye, Allahu Gjeleshanu ka thënë që vetëm ati t'i lutemi, vetëm prej ti të kërkojmë falje dhe vetëm tek ai t'i qëjmë dua tona. Natyrisht, edhe syneti, edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, duas i ka kushtuar një rëndësi shumë të madhe. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka trajtuar gjerë e gjatë duan, po transmetohet nga Numan ibn Beshir se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thënë, vërtet duaja është adhurim. Duaja, përveç të qenit adhurim, ka dhe shumë dobi të tjera, si për shembull ndikim në shërimin e të semuarve. Ejubi alejhi selam ishte një rob i Allahu Gjeleshanu, i cili u sprovua me një smundje të rëndë. Mirë po, duaja e ti, të cilën një bëri Allahu Gjeleshanu, pati ndikim që ai të shërohet. Kurani në rrëfen për Ejubin a.s. në surën Enbiya, ajeti 83-84, ku Allahu Gjeleshanu po na drejtohet dhe po na thot, përkujtone edhe i jubin, kur ju drejtua Zotit e ti me dua, me lutje. Me gjeti belaja, e ti je me shirus i me shirusve. Ne ju përgjigjem ati nga me shira jon. Ja hoqem të gjitha vështirësi që i kishte. I dham familje të cilet i mungonte dhe e ben për kujtim për të devoqmin. Pra të nderuar, e jubi jale selam u semur, po lutja drejtuar ati të cilit e semur dhe ati i cilit e shëron, dhe lidhja e fort që kishte me Allahun Gjeleshanu e bëri që Ejubi a.s. të shërohet prej saj. Po ashtu, Muhamedi a.s. gjatë gjithë jetës e ti e praktikon të lutje në përduan, e praktikon të në gjdo kohë dhe në gjdo vend, edhe kur shkon të flinte. Po në rrëfen Aisha, bashkëshortja e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, se pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, para se të shkonte për të fjetur, i ngrinte duart, e kënonte surën El Ilas, El Felek dhe En Nas, dhe frynte në duart e ti të bekuara, dhe pastaj e fërkonte trupin e ti duke filluar nga koka dhe të poshtë. Pra të ndëruar, me dua largon vështirësitë, me dua afromi të Allahu Gjeleshanu, me dua Allahu Gjeleshanu në run neve, me dua Allahu Gjeleshanu e run familjen ton, e run pasurin ton, me dua ne kërkojmë nga Allahu Gjeleshanu të në largojnë nga gjenemi, me dua Allahu Gjeleshanu e lusim që të në drejtojnë nga gjeneti. Pra, e gjithë jeta e besimtarit duhet të jetë me dua, duhet të jetë me lutje, që nga mëngjesit dhe derzin e mbremje, sepse lutja ka vlerë shumë të madhe tek Allahu Gjeleshanu. Po ashtu, një gjë e tillë për lutjen, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na ka porositur që të lutemi në çdo kohë dhe në çdo vend. Mirë po, që duaja apo lutja jonë të jetë e pranuar tek Allahu Gjeleshanu, atër duhet të plotësojmë disa kushte, se jo të gjithë duat pranohen tek Allahu Gjeleshanu. Besimtari, si kushte çdo adhurim të cilin e bën, duhet t'ja kushtoj vetëm Allahu Gjeleshanu. Vetëm ati duhet i drejtohemi dhe vetëm prej ti presim që Allahu Gjeleshanu të na përgjigjet në lutjet tona. Sepse Allahu Gjeleshanu është ai i cili na semur dhe ai është ai i cili na shëron. Allahu Gjeleshanu e di të tashmen ton dhe të armen ton. Andaj, të lusim Allahu Gjeleshanu.
sepse pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na ka porositur duke thënë: "Vërtet Allahu nuk pranon nga robërit e tij vetëm se veprën që është bërë me sinqeritet dhe me të cilën është kërknuar knasia ti. Pra, nuk pranon asë një adhurim që nuk është kryer, për vetëm të është kryer në emër të Allahu Gjeleshanu, të është kryer vetëm për Allahu Gjeleshanu. Pra, Allahu Gjeleshanu, ato duat i pranon vetëm për atyre të cilët jam të devoqem." Historia në rrëthen për njerëzit të cilët i kam bërë dua Allahu Gjeleshanu, duke i shtuar aty Allahu të dhe shuk, dhe me këta Allahu Gjeleshanu ja ka refuzuar lutjen e tyre. Po ashtu, historia na tregon se Allahu Gjeleshanu ja pranoj atyre duan të cilët e ben vetëm për Allahu Gjeleshanu. Duan e tyre ja than Allahu Gjeleshanu dhe nuk e luten askën tjetër përveç Allahu. Sa për ilustrim, po e cekim një shembol në kohën e Musës a.s. ku Musa a.s. doli që të fletë për shpallin Allahu Gjeleshanu, doli që të kumëtoj islamin të këtë tjeret, dhe aty pari kaloi Karuni i Malkuar. Dhe posa e pa Musën a.s. i tha, ti je aji i cili pretendon se je pejgamber, sepse aji nuk e beson të Musën a.s. I tha, nëse ty Allahu Gjeleshanu të ka dherë diçka, mu me ka dherë pasurin. Ty të ka dherë diçka, gjithashtu edhe mu me ka dhënë diçka. Ti je i madh, gjithashtu edhe unë jam i madh. Atër Musës a.s. nuk i pëlqeu ky krahasim të cilët ja bëri ai pabesimtar. Atër Musa a.s. ju drejtua ati duke thënë: "Nëse ti pretendon se je i lartë dhe ty të pranohet duaja, atër po dalim dhe po e lusim Allahun dhe do e shojmë se cili po i pranohet duaja." Musa a.s. i dha përparësi ati duke i lënë të zgjidhte sa dëshiron që të lutët i pari. Ai e pranoi këtë propozim të Musës a.s. dhe e luti Allahun Gjeleshanu, mirë po lutja ati nuk u pranua. Pastaj Musa a.s. filloi që të lutë Allahun Gjeleshanu, i ra në sejgjë Allahun Gjeleshanu, duke i thënë Allahun Gjeleshanu që t'ja mundësoj që toka të jetë në kompetencën e Musës a.s. për disa minuta apo për disa qase. Dhe Allahu Gjeleshanu ja pranoj duan e Musës a.s. sepse Musa a.s. ishte pejgamberi Zotit, ishte ropi sinqert, e adhuronte me tërë qenjen e ti Allahu Gjeleshanu. Atër, Musa a.s. e urdhëroi tokën që të përbinte Karunin e Malkuar, me gjithë pasurinë e ti, me gjithë depot e ti të cilët e kishte plot mall. Atër, toka filloi që të përbinte Karunin e Malkuar, e fundosi dezin e gjuj. Pastaj Musa a.s. kërkoi që të fundoset akoma më shumë. Atër Karuni u fundos dezin e qapë. Mirë po Musa a.s. kërkoi që ai të fundoset i tëri. Dhe kështu që Karuni vazhdon që të fundoset dezin e ditën e gjykimit. Për këtë ngjarje, na flet edhe Allahu Gjeleshanu në surën Kasas, ajeti 81. Gjithashtu, na flet edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për këtë ngjarje të vërtetë. Gjithashtu, dua ta ilustrojmë edhe një ngjarje e cilë ka ndodhur në kohën e Muhamedit alejhi selam. Kishte shkuar një fis i krishterë nga Nejrani dhe ata ardhën tek pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për të pyetur për Isën alejhi selam. A ishte biri i Zotit apo djali i tij? Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem vazhdoi që t'i lexonte ajetet me të cilët Allahu Gjeleshanu na flet për Isën alejhi selam, sa ai është një njeri dhe nuk kishte të bënte as pak me ata të cilët ata po ja atribojnë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem vazhdoi t'i lexojë ajetet, mirëpo te këta nuk ndezi drita jeshile. Ata i pohonin të gjithë fjalët të cilët ja thoshte pejgamberi a.s. Atër, Muhamedi a.s. u nervezua dhe ju propozoi atyre që të dalin dhe të lusin Allahun Gjeleshanu dhe të shohin se cili e ka të vërtetën. Nëse kishin ata të vërtetën, atër Allahu
t'ja pranon duan e tyre. Dhe nëse e kishte pejgamberi Muhamedi a.s., Allahu Gjeleshanu t'ja pranoj duan e ti. Kështu që ata vendosën që nisër të dalin dhe të ben një dua kashi Allahu Gjeleshanu. Të nisërmen, njeri prej të krishterve i tha se në fityrat e muslimanve po vret se atyre do t'ju pranohet duaja. Me mirë që të mos e ven këtë bast. Të nisërmen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i porositi ata të marrë familjen e tyre dhe Muhamedi alaihi wasallam e morri Fatimen, Hasanin, Hysenin dhe një pjesë tjetër të familjes. Dhe kur dolën, ata refuzuan dhe u pajtuan me pejgamberin alaihi wasallam. Mirë po, nuk e pranuan islamin përsëri. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja morri gjizjen dhe i la që të jetojnë ata. Pra, ata refuzuan sepse e panë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i sinqert. Andaj edhe ne të bëhemi të sinqert në duan tonë. Të lusim Allahun Gjeleshanu me duat dhe lutje tona. Po ashtu, kushti dytë dhe shumë i rëndësishëm është largimi nga arami në çdo gjë. Largimi nga arami në ato gjëra si në ushqim, si në veshmbathje, në çdo gjë të cilën Allahu Gjeleshanu në ka ndaluar. Sepse lutja jo nuk pranohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një dit po ju rrëfejet shokve të tyre për një njeri, i cili kishte marrë një rrug të largët, dhe ishin prishur flokët e ti, i tërë trupi i ti ishte prurosur, dhe ai në atë qast filloi të lusë Allahun Gjeleshanu duke thënë Zotim, Zotim. Mirë po, Allahun Gjeleshanu nuk ja pranoj ati duan, sepse ushqimi i ti ishte aram. Veshja ti ishte aram, dhe gjithë trupi ti ishte aram. Andaj, të largohemi nga gjërat e ndaluara, se një gjë e tillë nuk mund të arrijmë që të fitojmë kënaqësinë e Allahut Gjeleshanu. Po ashtu, prej kushteve të duas, është që duaja të bëhet me zemër, dhe jo me gojë dhe me gjunjë. Sepse, me zemër, është thilbi, sepse zemra është thilbi i duas. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Luteni ju Allahut, duke qenë të mbindur për pembushjen e asaj, dhe dijeni se Allahu Gjeleshanu nuk e pranon nga zemra e pa kujdesshme. Allahu Gjeleshanu nuk e pranon duan kur zemra jonë nuk është aty. Nuk e pranon duan kur ne i lutemi vetëm me gojë dhe me gjuhë, sepse një gjë e tillë është e papranueshme." Natyrisht se ka edhe kushte tjera të cilet i ceke me lartë. Dhe njëra prej tyre është që të kërkojmë kohën e dur dhe momentin e dur për të lutur Allahun Gjeleshanu. Dhe koha e dur dhe momenti i dur është edhe tash në Ramazan, në kohën e iftarit, të lutemi Allahun Gjeleshanu. Gjithashtu në namaz të natës, gjithashtu në 10 ditët e fundit të Ramazanit, në ditën e gjyma, mes ezanit dhe ikametit, në kohën kur djershi, sepse këto janë kohë shumë të përshtatshme për dua tonë. Po ashtu, një pikë tjetër është edhe shfrytëzimi i momenteve të vështira. Kur ne jemi në udhëtim, kur ne jemi në zor, kur dikush na ka bërë zullum, të lutim Allahun Gjeleshanu, sepse njeriu sa më në zor të jetë, aq më shumë e bën duan të sinqertë, aq shumë e bën duan me zemër. Dhe një gjë e tillë është e pëlqyer. Po ashtu, fillimin e duas të bëjmë me falënderim për Allahun Gjeleshanu dhe me salavate dërguar pejgamberit Muhamedit alayhis salam. Po ashtu, një pikë tjetër është nëse kemi mundësi të kthehemi nga kibla, sepse edhe kjo është një gjë e pëlqyeshme. Po ashtu, pika tjetër e rëndësishme është përsëritja e duas. Mos nguro vlla i dashur dhe motër e nderuar, që ta përsëritësh duan apo lutjen tënde drejtuar Allahut Gjeleshanu, sa më shumë dhe mos u ngut e të thuash se Allahu Gjeleshanu nuk më pranoi lutjen time, sepse një veprim i tillë nuk e do Allahu Gjeleshanu. Pra të nderuar, këto janë disa pika të cilët
apo disa rregulla të cilat na mundsojnë që duaja jonë të jetë sa më afër pranimit. Mos mendo asnjëherë ti se Zoti nuk të përgjigjet. Nëse Allahu Xhëleshanu nuk të përgjigjet drejt për së drejti, di se Allahu Xhëleshanu me një formë apo në një formë tjetër ka për të përgjigjur. Andaj lut Allahu Xhëleshanu, shfrytëzoj këtë ditë duke lutur Allahu Xhëleshanu në mënyrë që lutjet tona të jenë të pranuara tek Allahu. Allahu Xhëleshanu na bëf për atyre të cilët e përmendim gjithmonë dhe paenda. Allahu Xhëleshanu na bëf për atyre të cilët e falim namazin. E lusim Allahu Xhëleshanu na fal neve dhe gjithë muslimanët kudo që janë. Allahumma amin walhamdulillahi rabbil alamin.